E, njeri, që kjo malë pëm doke ti mira, kretë më ka qitë në tona, je bedoj edhe ti në tonë? Hapë. Dë që ishë një farfushe me ta fizin kje e kaltër të kam delë. Kjetë koqë mua, kjetë. Oh, nice. E, rike ratë në kjo me bukë ndurë. Shka të the me bukë, kush? Hapë, njeri, dhe është ka të nori ka ble bukë. Pse? Sa shka një bukë ju kura? Hapë, shka hamomin hani? Tol, son, bori. Op, njeri bori ngrema, pi do një dytima be njeri të këfirë. Me ta në gjitë për orëse të fytit ngrema pra së... Më më dhënë, dhënë! Ndash. Të ndash? E ti piko ka i qartë, a. Kush i qartë, ku në pitu ti i qartë? Op, njeri i mirë, Ta op i ftyres! Më val. Ku ki i qartë? Më val, o... Ta qartë i ftyren, po ka ke feme me fara flisht! Më val, o... Të më falj! E, jo doj, që kjo pëllim ka... Edhe më ka qitë krejt për tripit vë njerit, i ngrejë dhe një dytima në është të hinë tri prapë.